Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ja që farin do të trupituaj nëse pini vaj u liri me stoma kumbosh, do befashoheni me rezultatin. Vaj u liri të diskutim bredit të rëzës dhe një prej ushqimeve më të rëndësishme të djetave me zdetare. Aje përmbanë fenole, sterile dhe acide indyrore si acidilin e dhe palmitik, tjek, acidi oleik dhe ndyrna esenciale për një shëndet më të mirë, duke që nësë është lehtësisht i treqën. Vajnë e ullirit mund të konsumoni në gjedrat në salata, por duhet të dini se cila është zgjidhja më e mirë, a duhet të konsumoni vajnë e ullirit gjdo ditë me stomakun bosh. Zbuloni për gjigje gjapin ekspertët e WebMed. Në qovë se vuani nga fryrje e barkut pas në ose keni probleme me kostipacionit, duhet të provoni trukun e më poshtëm të pini një lukë gjedhe me vaj u me stomakun bosh. Acidet të ndyrore në vajin e u dhe vitaminat e ti të, të shumë ta, mbrojnë i qeliza dhe përmirsojnë në ndjeshëm funksionin e sistemit imunitar. Vaj u dhirit ushqen fityrën e tha, trejton akne dhe rënjën e flokut. Vaj u dhirit nuk duhet të mungoj kurse si në rutinën tuaj të përdiqme të bukuris, sidomos nëse ndjeni lëkurën të tha dhe pa pajet. Mjafton një masaj i thjesht me pak vaj ose i kombinuar me të kuqen e vezës, me pure karote ose vaj kokosi dhe fruta dhe do të ndjeni ndryshime dhe para. Melqia është ndër organet më të rëndësishme të sistemi tretës. Ajo kryen disa funksione. Metabolizon të gjitha elementet u shqimori në proteinat, karboidratet, vitaminat, kripra mineralet dhe tjera. Prodhon substanca për të përtitur vitaminën K. Nihmonë në, në përtitjen e vitaminës A. Gjithashtu, edhe beta karoten prodhon enzima për të tretur ushqimin, funksionon si detoksifikues për të larguar lëndë toksike që janë marrë nga ushqimet ose janë prodhuar nga aparati tretës. Ekspertët e web me tregojnë se si çdo organ tjetër edhe mëlçia ka nevojë të detoksifikohet. Përzini një lugë gjedhe me vaj udhiri dhe një lugë gjedhe me lënk limoni dhe pini e sërgjë mëngjes. Vaj u nuk duhet të mungoj kurse si asë në regjimin ushqimor të të prekurve nga diabeti. Ma disi pas ekspertve dhe mjekve, ata duhet të konsumoj në vetëm ushqime të gatuara me vaj u liri, pas i uli nivelin e kolesterolit dhe balancojn nivelin e glukozës të mirë në gjak. Një luk vaj u lirit gjdo mëngjes, është gjonë shëndetin e organizmi, i dhuron trupit uaj energji i forcon sistemin imunitar dhe sigurisht mirë qënjën është pa nga dhuratat mrekulli bërse të natyres dhe kjo është receta me vaj u liri. E pasur me vlerat të mira, vaj u liri të mbetet mbreti shëndetit të mirë dhe i kuzhinës së shishme. A ishtë të në pa diskutuesh me gatimeve dhe recetave të ndryshme anë e botës, por krasë kësa e vlerat që qliron vaj u liri në shdo gatim janë në përjashtimi është mirë bërse për organizmin. Si pas të dimeve, konsumi një lugje me vaj u e sëndë në mëngjes, ofron benefitet të qëndrueshme për një organizëm të fuqishëm gjatë gjithë ditës. Studime të shumta kanë treguar se njerëzit që konsumojnë rregullisht vajin e ullirit janë më pak të prirur që të vuajnë nga sëmundjet kardiovaskulare, duke përfshirë tensionin e lartë të gjakut, atakun kardiak dhe nivelin e lartë të kolesterolit në gjak. Vlerat e vajit të ullirit janë gjithashtu shumë të rëndësishme. Vaji i ullirit lidhet me numrin më të ulët të problemeve me sëmundjet kardiovaskulare, në vënde që e konsumojnë krasuar më ato që nuk e përdori. Studime të regojnë nëse, ndryshe nga vaj i misrit, i cili e rrit agresivitetin e shëmundjeve, vaj i dhirit kishte gjithashtu efekte krejt të kundur duke pasur ndikime më të larta si të mos të problemet e gjirit. Një nga përbërësit e vaj të ullirit është e oleo kantaj, një doj fenoli natural që mendohet ndohet se nëzirja është proteinët abnormal e talë nga truri. Për të mbështetur këtë informacion, studimet kanë në shpjeguar se, se mundi Alzheimerit është me vogël në vendet e mesdeut, ku ko konsumi vajt të ullirit është mi larti në bot. Të mirat e vajt të ullirit në aparatin tretës, janë në zbuluar fjedhimisht pas studimeve që janë bërë në lidhje me sushqimeve dhe lardikaleve të lira. Studimet shumë kanë të shumë të ka në treguar për nivele të ulta të problemeve të aparatit tretës, përpshirë stomakon dhe zdorën e drashë. Kjo më së shumë tja atrubohet polifenoleve të vaj dhe antioksidantve të ti anti-inflammator. Vaj ekstra i virgjër u dhirit është i pasur me acit oleik dhe element të cilë ndihmojnë në shmangjën e problemeve të pankreatitit akut, që është inflamacioni me një ërshëmi pankreasit. Ndaj dhe nisja e ditës me konsumin një një luge vaj u dhirit është veprimi ideal për të fuqizuar organizmin, me për t'i dhona t'i energji për gjatë gjithë ditës. Siguroni të konsumoni vaj ekstra të virgjër të ullirit në kujdesin të uaj për të siguruar jetë gjatësin e ti dhe për të përmirësuar gjithashtu vlerat në shëndetin të uaj. Vaj ullirit është përdorë prej kohës për qëllime mjekësore. Volontimet e më pashme ka në të reguar se zvogëlon rezikun e zhvillimin të problemeve të zorës të trash, së mundjeve të mëlqis, inflamacionit kronik, astmës, diabetit, kolesterolit të lartë, dhe konsumi për diqëm i vaj të ullirit ekstra të vizhër me stomakun bosh mund të përmirësoj shëndetin dhe pamjen të vaj citon health line. Vaj stimulon prodhimin e nëzimave të duke funksionuar edhe më mirë sistemi tretës. Nëse keni shpesh probleme me kaps të lëkur, një mënyrë është në mëngjes të konsumoni me stomakun bosh një luk gjedhe me vaj ulliri të përzjer me një luk qaj me lënk limoni. Ka funksion më të mirë në sistemin tretës. Vaj stimulon prodhimin e lipazave, enzimave që regulojnë në sistemin tretës. Marje vaj të ullirit me stomakun bosh ose para vaktit mund të parandaloj e fryrjen, aciditetin e stomakut dhe ngërqet e stomakut. Parandalon rritjen e niveleve të lartat të kolesterolit. Studimet kanë në të reguar se konsumi përdiqëm i vaj të ullirit të virgjër ullë reziku në sëmundjeve në zemër dhe kolesterolit të lartë është veçanërisht efektiv për njerëzit që marin vaj u liri me stomakun bosh në mëngjes. Vaj u lirit ka efektet të shkëlqyre antioksiduese dhe u e më pashme kanë treguar se mund të zvogëloj rezikun e zhvillimit të lojeve të ndryshme të sëmundjeve, veçanërisht atyre të zorës të trashë. Lehtison simptomat e sëmundjeve kronike. Nëse vuani nga artriti, siguroni që të merni vaj u liri ekstra të virgjër me stomakun bosh do të zvogëlloj inflamacionin dhe do të lehtësoj simptomat e artriti. Nëzit humbje në peshës Vaj u lirit është një burim i shkelqyër i acideve ju ndyrore të pangopura dhe u lëntimet ka në të reguar sa i ndihmo në regullimi e oreksit. Marja e këti vaj në mëngjes në më stomakun bosh, do të redukton të marja në kalorive gjaditës. Vaj e ekstra i virgjëri u lirit parandalon ndryshimet të papriturat të niveleve të sheqeri në gjak, dhe në këtë mënyrë kontribon edhe në kontrolin e dëshirave tuaja për ushqime të ëmbla, a e mos nguroni që ta të ashtoni atë në djetën tuaj. Një luk gjedhe me vaj u liri në dit, ull edhe një sër probleme shtë shëndetit tuaj. Zbulimet e reja ka në treguar se shtimi i më shumë më vaj u liri në djetën tuaj mund të zbogëlloj reziku në vdekjeve nga qmenduria. Studimi i prezentuar nga Harvard School of Medicine, a shëndetit publik thuet se, është të ndër të parat për kryimin e dhojeve më të mira të lehtësimit të vdekjes nga demenca. Studimet shkruajnë të dhëna të ndryshme duke përfshirë përësor, dietik dhe të dhënave të mbledhura gjatë 30 viteve për më shumë se 90.000 Amerikanë. Dë njerëzit e studuar 4729 vdicin nga të shmenduria. Ata që konsumonin më shumë, vaj u dhiri do të kishin 28% më pak gjasa që të vuani nga problemet të lidhura me demencen. Gjithashtu, vaj u lirit mund tjetë edhe një përmirësimi ndjershëm për organizmin. E timi zbulojë gjithashtu se zvëndësimi një luge qaj margarin, ose majdones me vaj u lirit e gjdo ditë, do të ullë me 8% dhe 14% rezikun për demensë në fatale. Citoj, zhull të sjerë, në një studim për katës. Studime reguan gjithashtu se këto përbërës të vaj u lirit janë shumë të shëndechme dhe në aspektin të uaj shëndecorë. Zgjedhja e vajit ulliri, një produkt natyral, në vend të yndyrnave të tilla si margarina dhe majoneza komercionale, janë një zgjidhje e sigurt dhe mund të zvogëlojë rrezikun e demencës fatale. Prandaj, është shumë e rëndësishme që vajin e ullirit ta keni bazë kryesore në gatimet tuaja për të përmirësuar ndjeshmën e shëndetit dhe për të parandaluar një sër komplikacionesh. Vëmendje. Informacione në këtë video kanë në përqëllim që të plotësojnë të mos të zëvëndësoj në këshilat nga mjeku juaj ajo së e i kujdesit të shëndetësor. Nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake, ndërve prime, ose efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas i ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj, në mënyrë që të informu dhe miqë të tu.